Lëre ata janë punë tyre, vazhdo aty. O ja pusati me na çaj prapë. Arri aty. Arri aty. Surrat. Ulo aty. Ulo aty me na çaj bëllën bëj. Ulsi. Pari. Ulo më ulo da ulo. Ulsi, ulo. Ulo, skizofren. Bulova. Ulo aty me na do të tregosh sallën e parlamentit. Ulo më zona do na tregosh sallën e parlamentit. Ulo aty ke mbapun tonë. S'ka mbun fare, po të tonë kretarit punën. Dale, ulu, ulu, ikë mos në qedra. Spari, Igore, do një më dregoti për të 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 Po ulur e vazhdo fjallë, a ishtë ulur vend tjetë u ambaje standartin, ulur, vazhdo fjallën. Po qarë, a kje e gëtë për një në tre? Ora zotri, a ishtë ulur vend s'po fletë tjetë u e kje për një. Hajde vazhdo të shi. Vazhdo të shi, mos më shikoshu.